Dhe, Arsen, edhe së fundmi së bashku, Semir Sula është një 31 vjeçar shqiptar që ndroi jetë në Spanjë, por u kthye prej andej pa zemër. Autoritetet shqiptare kanë nisur, le të themi, një letër porosi, pra prokuria, organi i akuzës, në Spanjë në lidhje me këtë rast se çfarë ka ndodhur. Çfarë mund të përcjellësh, keme apo jo ndonjë të re? Në fakt është një dosje e cila ka një procedim penal dhe një hetim nga autoritetet shqiptare, por së fundmi jemi informuar se edhe nga autoritetet spanjolle ka qenë një takim i ministres drejtësisë zonës Tilda Gjona dhe me homologun e saj disa javë më parë për të përshpejtuar përgjigjet e një letër porosie nga se gjeti shkaqet, cilat ishin shkaqet e vdekjes së Sajmir Sulës, ku konstatua mungesa e zemrës, çfarë ka ndodhur me zemrën e tij, ka një hetim apo jo në Spanjë, ndërsa përgjigja autoritetet spanjolle është se po ka një hetim, ndërsa çfarë ka ndodhur me zemrën, cilat janë shkaqet e vdekjes dhe a mund shmangej vdekja e të riut shqiptar, do të jenë përgjigje që të cilat sipas prokurisë së Barcelonës do të kërkojnë ende kohë për të mbritur në Shqipëri, ndërsa nga ana tjetër ata shprehen se ka një hetim të hapur dhe do të nisin me marrje në pyetje të stafit të spitalit që kanë ndjekur pacientin Sajmir Sula apo rastin e fatkeqit i cili të paktën për më shumë se sa 5 muaj nga mbritja e pajete trupit të tij në Shqipëri u konstatua mungesa e zemrës e denoncuar më pas edhe në një intervistë ekskluzive për Report Televizion nga motra e tij e cila kishte ndjekur rastin nga Barcelona në Tiranë. Arsen, faleminderit për këto komunikime dhe detajet që ndam në studio. Ishim pra me kolegun Arsen Rus.